Titull kryesor të gazetave e mërkur 9 dhjetor 2015. Gazeta Panorama, protesta e opozitës, mira në shesh kundër qeveris, digjet bunkeri. Pra paskenat, mira protestues ju bashkuan dhja opozitës kundër qeveris në bulevardin e Tiranës. Digjet bunkerit e Ministria e Brendshme, Gur, Boj, Vez dhe tymuese mbi godinën e kryeministrisë. Basha ka nisur mosbindja civile, nuk do të ndalojmë. Prokuroria dhe policia nisin hetimet me 3 akuza për dhunën. Shba e bëhet dënojnë dhunën në protestën e PD-s, velia 163 milion lek gjohë për Bashën. Rama shëtitje në bulevard me lindën pas protestës, PD e mbytur në pelgun e vandalizmit mizerabël. Nishanit e koron Berishën me urdhër në flamurit, ullzimi i mas, testimin për punësim, ja regulat për mësuesit, rëfimi, vrasja në Durrës, gruaja e biznesmenit, shoku e qëlloj pabesisht, Fred Abraham, sfillimi televizijes, pse dolja Hejdari në krye të studentve, hasmëri me xhabaftët, bombë me telekomandë ushtarakut, shpërthen makina, gjymtohet oficeri. Protesta e duhur, reforma kushtetuese dhe reforma e drejtësisë, liri pa demokraci. Gazeta Shekulli, PD protest me dhunë, lista dhe vlera e dëmeve. Mitingu degeneron në shkatrime në kryeministri, bulevardin e Tiranës dhe godinën e Ministrisë së Transporteve, digjet bunkeri muze, ndërsa bashkia arton faturën me 100.000 euro dëme. 25 vjetori nishani dekoron Berishën, diplomat të huaj kundër dhunës në protest. Mëkatet e pandëshkueshmërisë. Administrata Klosi shpërndan kontratat për 200 të rinj në tetor programi tjetër. Emërimet, punësimi 1200 mësuesit që konkurrojnë rrethe. Eltoni Meri minë në mjetin e kryepolicisë ushtarak. Svetlana Aleksejevic zbuloi jetën e njerëzve, shkruaj historinë e shpirtrave. Elbasan, agenti i infiltruar zbulon falsifikator të dokumenteve. Gazeta Shqiptare, protesta e opozitës, Lulzim Basha të ikë qeveria. Mira vetë përpara kryeministrisë, Gur dhe Shkopinde e policisë. Tensionet tubimin e PD-s thyen xhamat e godinave, mbesa e Azef Plumbit, kërkoni falje për dekorimin e hetuesit të tij. Berisha ka nisur uragani demokratik. Shkatrohet bunkeri, Rama, Gur dhe benzin mbi investimet publike. Shballe BE rikthimi tek dhuna dhe vandalizmi është i papranueshëm. Dy të përndjekur çdo të njëjtë protestojnë tek parlamenti, ja pse nuk i bashkuan PD-s. Flasin Agim Kolçaku e Agron Talo. Bunkeri si fasadë tolerancës. Ja, u do zhvillë bunkeri, po votat si do i merrni? Etleva Nako, spatëm shera, i kishte pirë, gruaja, buri dhe më vriste, më shpëtoj djali, por u plagos vetë. Tritolli oficerit të policisë ushtarake i dëmtojnë këmbët, falsifikimet e dokumenteve tre në pranga në Elbasan. Marcela Qibuka i muzika devijoj është nëruar në korupcion. Mësuesit në Fier, Vlorë dhe Shkodër pa pagat e nëntorit. Ambasada e SBA-s, procedura si të pajiseni me vizë amerikane. Shqiptarja.com, Basha si Berisha, PD-r i kthen dhunën dhe zjarrin. Dështon modeli moderuar, fitojnë radikalët. Sulmohet godina e kryeministrisë, flag bunkerit artistik. Rama, nuk do ta rindërtojmë, tani i dhanë më shumë simbolik. Policia shmang për plasjen, garda vetëm me plumba gome. Velia vendos gjoba, PD kërkon prova, sherr pas protestës, sa demonstruar të rinuar në shesh, bashkia logarit dëmet dhe kërkon nga PD 163 milion lek dëm shpërblim. Autogoli një opozite të vjetruar, 140.000 makina rrezikojnë të dalin nga qarkullimi, KLSH nuk kanë paguar taksat. Ministria përgatit draftin për të nxjerrë nga tregu. Enver Hoxha jep se ndaloi romanin e Petro Marcos. Nishani dekoron Berishën, bojkotojnë ambasadorët. Gazeta Dita, ujqëria e të pandëshkuarve. Detaje dhe foto si degeneroi protesta e 8 dhjetorit, pak orë pas vandalizmit, presidenti jep Sali Berishës dekoratën e flamurit kombëtar. Analiza kur një grupim politik i shndruar në oligarki financiare të pandëshkuar kërkon sërish pushtetin pasi rënoi vendin. Paradoksi, bankers pa fitim, 6 nën kontraktorët e bankers ndër 25 kamurit në Shqipëri. Mjekët stop dy punësimi, të zgjidhin shtetin ose privatin. Nëse sot nuk i ndalon kush, ata nesër djegin vendin. Spionët e kuponit tatimor, detajet e plota të udhëzimit të Ministrisë së Financave, si dhe ku merret 5000 lekë i shpërblimit në rast se denoncon mosmarrjen e kuponit tatimor. Recep Qosja, demokracia sklavo pronare e Kosovës. Gazeta Tema, PD degradon në dhunë, protest për bunkerin. SBA dhe BE dënojnë dhunën e PD-s, Rama në veri për vandalizmin. Ngjela, revolucionin e ri të Haxhi Qamilit nuk e kryen dot neo-Haxhi Qamilistët e sotëm. Dështimi reformës në drejtësi mund të izoloj Shqipërinë. Editorial nga Mero Baze, të paqen. Jebeni PD-n Majlinda Bregut. Mentor Kikia, a është PD një alternativë më e mirë qeverisë se Mesila Doda, dy fjalë për im zot Rokmirditën. Marrveshja 9 marsit dhe rënia e shtetit në jug. Antena brenda familjes, PD analizon shkaqjet e dhunës nga ana e qeverisë mbi protestën. Si të shkatrosh një bunker ose si të krijosh një kaos false. Gazeta Mapo, orët e tensionit në protestën e PD-s, digjet bunkeri mes ministrive. SBA e BE, Shqipëria do izolohet nëse dështon reforma në drejtësi. Nishani dekoron Berishën dhe Lëvizjen Studentore 90-91.
Baza e falsifikimit të dëbuarit nga vendet e BE-s 4.000 euro për një pasaport bulgare. Koment revolucioni që dështoi, burgosit e pushtetit në Kosovë, ekstremistët islamik midis nesh, një kompani kanadeze fiton tenderin për zonën e Velçës në Vlorë. Rënja e komunizmit ja çfarë uruan Papa Francesku, Kerry dhe Merkel. Gazeta Shqip, protesta e PD-s, pse nuk foli Berisha, ish kreu se Lis Blu të roqë nga fjalimi i parashikuar, pak qaste para tubimit. Opozita mbledh mira qytetar kundër qeverisë, gur dhe vez ndaj kryeministrisë, SBA dhe BE, riktim të dhuna i papranueshëm, PD-t i refuzoi këto akte. Tribuna dhe bunkeri që zvoglon opozitën, dirigjimi turpshëm i një kauze të drejtë, pse Fronti Nacional i Le Penit fitoi lehtë në Francë. Aktiviteti, Nisrani bashkon Ramën me Berishën, hetimet, policia identifikon 50 të dhunshëm, dëmet velia 163 milion lek gjob bashës. Protestuesit zjarë bunkerit sulm dy ministrive. Miratoni reformën në drejtësi, ndryshe do t'ju braktisim, ndërkombëtarët paralajmërojnë, bëjeni siç duhet. Tritoli kaput këmbën oficerit të ushtrisë. Gjergj Filipi shuhet në moshën 38 vjeçare. Demokracia sklavopronare. Mbyllen 530 biznese, 556 të tjera pezullojnë aktivitetin. Më 5 janar dorëzoni inventarët ose mbyllet biznesi. Standard, kundër varfërisë, revolta e popullit, Durat Ramës, tablon e rënimit, përballja e parë fort pas më shumë se 2 vjet qeverisjeje. Detajet e revolucionit, pse protestuesit u udhëzuan drejt bunkerit dhe kush i tërhoqi në selinë e PD-s, velia i gjob banabëndëse për dëmet, 7 diplomatët dhe hetimet. Shqiptari ka nevojë të qeverisë të ndryshe. Kreu i opozitës Basha është vetëm fillimi, kësaj qeverie i ka mbaruar koha, tani duhet qeveri teknike. Afati fundit 31 dhjetorit, si mund të përfitosh nga heqja e gjobës duke deklaruar faturat? Kadastra fiskale, sa të taksohen pronat e patundshme sipas zonave në të gjithë vendin. Njësimi diplomave, publikohet lista e re me 862 emra që kanë përfituar, sa duhet paguajnë. Gazeta Sot, Sali Berisha nis destabilizimin, tenton të pushtojë institucionet. Qeveria tërheq policinë për çmangur Grackën, Shish nuk informoi për skenarin e dhunës. Pas strehjes së kryeministrisë, protestuesit djegin dhe thyen bunkerin provokues. Tahiri dorëzon simbolin e diktaturës. Rama reagon pas protestës. Shturet shqup, vandalizma dhe egërsi primitive në ditën e rinis, opozita pa leadership dhe alternativë. Basha nuk lejon gardën e vjetër të dalë në podium, përjashtojnë Selamin, Bregun, Rulin dhe Imamin. Topalli bojkoton protestën. SBA BE paralajmërojnë politikën shqiptare, po bllokuat reformën e drejtësi, jeni të izoluar, do mbajmë qëndrim shumë të ashpër. Raporti amerikan, pushtetarët shqiptar të përfshin në trafik droge dhe armësh. Mimoza Ferraj, duhet një lëvizje e dytë që ta trondisë Shqipërinë. Debatet në shtëpinë e Pashkos për krimin e PD-s, roli Berishës, Imamit, Meksit dhe Majkos. Të gjithë mësuesit në testim, Nikola udhëzim për gjetjen e boshllëqeve në formimin dhe trajnimin e tyre. Idajt Beqiri, baza kriminale e protestës është shqup nga Bathoria tek Lumi i Bukoshit dhe Mustafës në Kosovë. Berisha pasardhës i Miloševićit në Shqipëri. Në cilin bunker fshehti Rama gjatë protestës së shqup? Ngjela, revolucioni i shqup për bllokimin e reformës në drejtësi, mbrojtjen e parave të vjedhura dhe shpëtimin e taborit të Berishës. Bujar Nishani dekoron Sali Berishën pas protestës, bojkotohet nga ndërkombëtarët dhe dhjetoristët. Arira Basho në seks për rallet celular ka mbluetur dramën e vërtet që mund përjetojë një femër. Koha jom, bunkeri u doj që Rama nuk u poq, shëmbja e pamundur e bunkerit, PD fitore si e Mato Grudës, ditët kur rrëzoi diktatura komuniste. Dëmi protestës 163 milion lek, Bashkia e Tiranës gjobit Partinë Demokratike. Nisin hetimet, pritet arrestime në radhë të protestuesve të dhunshëm. Rajon Velia i Puna është më e fortë se dhuna, e bukura më e fuqishme se rënimi. Ambasada e SBA-ve në Tiranë dënoi dhunën e PD-s në protest. Larg ndoka, kuvendi i Shqipërisë është kthyer në një garnizon ushtarak. Ministri Klosi shpërndan kontrata pune për 200 të rinj, ndron jetë në moshën 38 vjeçare, kreu i Instat Gjergj Filipi. Gazeta 55, askush nuk e do më Ramën. Prestigjozet botërore New York Times dhe BBC, shqiptarët kërkojnë dorëheqjen e Ramës, shkak varfëria. Mbesa e Azef Plumit, Rama dënoi për herë të dytë të gjithë klerin katolik. Djali i Azem Ajdarit, Kiri Ajdari, Rama nuk mund të jetë më kryeministri i shqiptarëve. Sekretari Kerry, lëvizja studentore kreu një tranzicion historik për Shqipërinë. Basha shëmbën simbolin e tyre, bunkerin e krimit të etërve, nesër shëmbin vetë qeverinë. Bunker qeverisje atëherë, bunker qeverisje sot. 25 vjet Shqipëri demokratike, shqiptarët e Amerikës përcjellin kushllimet më thella për shkuarjen në amshim të rrokmirditës. Zagreb zbulohet spioni serb i shtetit kroat që ndihmoi kooperacionin Stuia, sot refuzon koalicionin qeverisës. Telegraf, qeveritarët shqiptarë bullgar të përfshirë në trafikun e nënshtetësisë. Shpata e Damokleut mbi dramaturgët shqiptar. Kancelaria gjermane Angela Merkel, respektimi të drejtave të njeriut dhe reformat ekonomike do e bashkojnë Shqipërinë me BE. Harri Barjaktari, arritja më e madhe në 25 vjet të Shqipërisë Demokratike, konsiderohet hyrje në NATO. Akademik Recep Qosi, pajtimi kryeparlamentarit dhe Akademisë së Shkencave me dy marrëveshje që cënojnë interesat kombëtare.
Shtronditet qeveria, proteste fuqishme dhe incidente në ditën e demokracisë, reagimet e ambasadës së SBA-s, Ramës Bashës Tahirit, orë pasore me manifestimin e djeshëm. Rilindja demokratike nuk e parë gjë akoma, mbi 250.000 qytetarë kërkojnë largimin e qeverisë dhe zgjedhje të reja. Simboli i diktaturës në flak, 8 detori rikthehet në një tmerr për bitë e etërve. Rama merr Aratin dhe kthehet në zyrë një orë pas përfundimit të protestës. Mediat e huaja i jahon protestës, varfrisë dhe korrupsionit në qeverisë dhe kërkesave për dorëheqje. 8 detori i dytë i lirisë, qeveri teknike zgjedhje të reja. Të bëjmë gjithçka për të shpëtuar Shqipërinë, si u shën bunkeri për plasja me policinë. Integrimi, mesazhi ndërkombëtarëve SBA dhe BE reforma në drejtësi është domosdoshmëri të realizohet sa më parë. Deklarata e ambasadorëve Donald Lu dhe Romana Vlautin, askush nuk duhet ta pengoj këtë reformë. Mos realizimi dëmton të ardhmen dhe aspiratat evropiane të Shqipërisë. Endrit Brahim Lari, prioriteti ynë janë projektet që krijojnë më shumë mundësi dhe më shumë vende të reja pune për rinin. Nyja siriane duhet kuputur. Përforcimi i strategjisë amerikane ndaj Shtetit Islamik. 8 dhjetori dita kombëtare e rinis urojnë kancelare gjermane, sekretari amerikan i shtetit dhe Papa Francesku. Fondi garancisë për bujqësinë ndikim në zhvillimin e këtij sektori dhe rritjen e punësimit. Shqipëria destinacion i rëndësishëm turistik, qytetet më të bukura që ja vlen të vizitohen, blogu i një orë britanik. Panorama Sport. Llorente ndëshkon Juventusin, Reali është 8 ball, eliminohet Manchester United, PSG-ja nuk njeh bllof. Partizani provokon Tiranën me llogarit bankare, reagon Tirana, drejtori i Partizanit një tifoz i vonuar në stadium, Bardeblut me llogarit bllokuara, klubi i kuq, dëmet u paguajnë vetëm në bankë. Speciale 1951-2015, kujtesa historike Moskë-Shqipëri. Stepja Korçare, arbitra dhe derbi. Belgët 1.1 milion euro për Ola Inkën, Skënderbeu, taka e refuzon përgjigjet, lojtari Gent është një klub i madh. Në Albani, demat euforik, Bardhe Blut pa lider. Vlonjatët, tremurtari në kolaps, vetëm 4 titullar në stërvitje.